Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Info Magazinës në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem bashkë me ju gjatë 60 minuta në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore, të paralajmërojmë edhe intervistën e sotme në studio. Prezidenti i Kosovës Hashim Thaçi po viziton Brukselin, atje është pritur nga shefja e politikës jashtme të BE-s Federica Mogherini dhe nga kryeparlamentari evropian Martin Schulz. Agjenda evropiane dhe dialogu me Serbinë kanë qenë tema kryesore të diskutimit. Ekskluzive, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama rrëfen për Klan Kosovën se si e dizajnoi fanellën e kombëtarës shqiptare për Euro 2016 nëpërmjet një video selfie, ama flet për ndikimin e suksesit të kombëtarës. Sot është Info Magazina legendare. Kryetari i Partisë Fort, Visar Arifaj, rikthehet pas një mungese të gjatë. Arifaj sot me një devizë flet për kombëtarën, për problemet politike vendore dhe për politikën globale. Edicionin e sotëm të Info Magazinës e nisim me lajmin se prezidenti i vendit Hashim Thaçi ka udhëtuar sot për në Bruksel, ku është pritur nga zyrtarët lartë të Bashkimit Evropian. Fillimisht Thaçi u prit nga shefja e politikës jashtme dhe të sigurisë në Bashkimin Evropian Federica Mogherini. Tema e bisedimeve është pritur të jetë dialogu me Serbinë, çështja e liberalizimit vizave, si dhe vazhdimi edhe për dy vjet i mandatit të misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit EULEX që u miratua ditë më parë nga Kuvendi i Kosovës. Thaçi u prit nga prezidenti i Parlamentit Evropian Martin Schulz për liberalizimin e vizave dhe përkushtimin e Kosovës në rrugën drejt së armës evropiane. Sot bisedova edhe me prezidentin e Parlamentit Evropian Schulz, të cilin e falenderova për mbështetjen e tij, ka shkruar Thaçi në llogarinë e tij në Facebook. Thaçi ka thënë se Kosova i ka përmbushur kriteret për liberalizimin e vizave. Prezidenti Schulz i tregova se qytetarët tanë presin një vendim meritor dhe të shpejtë nga Bashkimi Evropian. Por po Thaçit, një personalitet tjetër i rëndësishëm në skenën politike vendore, dhe jo vetëm, është edhe Visar Arifaj, kryetari legendar i Partisë Fort. Pas një mungese të gjatë, rikthehet në komunikim me opinionin publik shqiptar, po e quaj kështu, por edhe ballkanik, pse jo. Sot Visar Arifaj rikthehet në studion e Info Magazinës për të folur për shumë elemente që tangojnë politikën vendore dhe ndërkombëtare, për sportin, kombëtarët dhe çështjet që janë më aktuale që po debatohen në skenën mediatike. Kryetar, përshëndetje, mirë se erdhe në studion e Info Magazinës. Tu nga tjeta, Kushrim, mirë se qeta. Kryetar, ku ishit dhe çfarë plane strategjike me peshë globale keni bërë gjatë kësaj kohë, po them sa keni heshtur para opinionit publik? Po, si që kemi bërë qartë edhe në fund të zgjedhjeve të kaluara, Partia Fort nuk e ka pas synim me i bezdis qytetarët gjatë kohës kur nuk ka fushat. Pra, ne jemi një parti që shumë qartë e dim kur është koha që na duhet të dalim në skenë dhe kur është koha që na të tërhiqemi edhe të rrim dhe të veprojmë prapa skenës. Si komunikimi me publikun është bezdisje ndaj qytetarët? Po, është bezdisje. Dorën zamër është në kohë zgjedhësh. Kur nuk është në kohë zgjedhjes. Në fakt, edhe gjatë kohës së zgjedhjes është bezdisje, po është koha kur neve na duhen votat, kështu që në një farë mënyre edhe jemi të obliguar. Kështu që në gjatë periudhës së fushatës parazgjedhore ju pëlqen ajo bezdisje që ju bëni qytetarëve? Nuk na pëlqen, po e kemi obligim. Obligim nga çka? Obligim që ta fitojmë simpatinë e qytetarëve dhe të na përkthehet ajo në vota. Unë mund të them që kjo strategjia jonë e heshtjes ka funksionu shumë mirë, nëse mund është me i pyt qytetarët, se cilt persona publik, ftyra publike i kanë irritu mas shumë të gjatë këtyre viteve të fundit, jam i sigur që Partia Fort nuk është në atë listë, sepse e kemi me një numër shumë sukses. Ju ka munguar komunikimi me qytetarët në përmjet medjeve? Ju pëlqeni intervistat? Është Problemi i thonë ndoshta komunikim me qytetarë, se nuk është kur komunikim me qytetarë, është komunikim i një anshëm. Unë flas, ata dëgjojnë, po unë nuk dëgjoj, kështu që në një farë mënyre për mu nuk ka kur farë rëndësi, e më shumë ka rëndësi për palën tjetër. Më shumë ka rëndësi për qytetarë që ju dëgjojnë juve? Po. Mirë, kryetar, apo ndeshni ndeshjet e kombëtarës në futboll, tash së fundi çfarë emocionesh kishit, po them, ai ne duke, në fakt janë duke i aplikuar me përpikmëri instruksionet që ju ja keni dhënë Gjani Debiazit pa kohë më parë, nëse nuk gaboj. Them të drejtë, nuk jam shumë adhuruesi i futbollit, mirë po ndeshjet në mes të shteteve, pra kampionatin botënor dhe kampionatin evropian,
e ndjekje me shumë kënaqësi, edhe është era parë që po e kam këtë ndjenjen që dikush i ofert me neve po mundet me pas sukses edhe më i me thonë që është një ndjenjë fantastike. Po më doket që arsyeja pse edhe funksionon mirë kjo është që futbolli edhe nacionalizmi kanë shumë gjërat për bashkëta. Se të dyjat në thelbi janë të pakuptimta. Edhe vetëm kur bëhen bashkë, këto dyja mundër me embri atë kulmin nacionin e vetë, atë euforin, se në fund fundit edhe futbolli... Se kështu për ju duket e për bashkët, në fakt, emocionit që po e sjell Kombëtarja kuqezim me gjithatë flamuj, me gjithatë ngjyra nga Franca, me gjithatë prezencë, me një nacionalizëm, po e quaj kështu për ju duket kjo e baraspeshuar, zoti kryetar? Po, natyrisht, nëse nuk është nacionalizëm, atëre qka është flamuri, qka në simbolet, janë simbolet të një shteti. Edhe nuk është vetëm flamurit e Shqipërisë, janë flamurit botënor, po qka në fakt është, qka simbolizojnë ato, janë vetëm disa kufi që përcaktojnë në mënyrë arbitrare në mes popujve, që jo do mes dëshmërisht kanë ndo një dalim të madhë, po vendosin që me i bo disa kufi edhe me u identifiku me diqka, që zakonisht është vetëm koordinatat se ku banojnë. Kështu që nëse mendojnë që është një ndamje e drejtë në mes qytetarve aksidenti se ku ki lindë, atëre po pas ka kuptim, po në anën tjetër nuk është diqka kështu në thelbë që vërtet ka... Gjitha lindjet për i mërë një aksidentale, kryetar? Aksidentale ndështë ajo për shkaktarët e lindjes, për jenë aksidentale për viktimën. Për viktimën? Kështë është viktima? Viktima është se cilin dhe vetë që lindë. Atë ka pyti kështë ty, apo mu se ku pëdën me lindë, apo... Jo, mu nuk më ka pyti, në faktë. Apo dënë me lindë. Por nuk më ka thënë asë kështë viktimë dhe rinë tash. Fatlum ka quajtë. Nga falum. Por në jesë më varët. Do të tëtë nuk ju ka bëndë një përshtypje për e që e kështu, a i goli shembol, a i fitonja... Jo, nuk ka bërë shumë përshtypje, më se mërë për të keqën, jëmë knaqë të i festu këtë deta, dhe kur nuk kom pasin djenja ma të forta për futbolin, për që aja që ka përdu me thonë, është që edhe futbolin anën tjetër nuk është kur gjë tjetër vëtëm 12 veta, jo 12, sa për i bjenë, 11-22. Po, 22. Veta në një fush, ty vrapu mrapa një topi, edhe është gjithaj mund, është gjithaj përkushtimit të njetës, për qka që një copë top me shku, ose mrenda një golit ose tjetërit. Vëtëm puna e koordinatave të topit. Po, së shkuj argumenti femror për futbolin, base, 22 me shkuj që vrapujnë pas një topit, që i duket një loje bezdishme? Së në punë të përse qenë edhe argument më shkullor. Po kështu ka qenë zakonisht? Atëherë qenë kam pak ma dëgju të femrat. Po nuk thash që s'janë. Keni komunikuar me trenerin Gjani De Biasi? Kemi komunikuar në mënyrë shumë indirekte, njësoj si qysh unë e komunikoj me qytetarët e mi, pra pa pas ndo një këthimë mbra, pa kështu që qka do që postan aje, unë e shohë dhe ajo është komunikimi maj mirë që mundet me pas në njerë. Por në mënyrë të drejt për drejt nuk keni komunikuar, nuk i keni dhënë, basi që për arsye se ju keni shumë nën kryetar dhe kam përshtypje që një pjesë e madhe atyre nën kryetarve janë adhuruës të futbolit, kështu të flakt, dhe e kuptojnë në esencë këtë ndeshje për të dhënë instruksionës si duhet fituar ndeshje ose si s'duhet. Paj, jam i sigur që partia jonë në stende ka të kjartë. Nuk është mirë mi u përzim punë dikuj tjetër. Tash nëse i kam betë Gjani De Biasit me umarë me atë përgjithsi, atëherë ndoshta ma mirë është me alonë në dorë ati. Se edhe nëse dështën, tani përgjithsia djetë kujti mbetë. Mirë, në vazhdimësi, lidur me ndeshjet e Kombëtarës që kanë zhuar pa dyshim një emocion shumë të madhë, jo dhe në Prishtinë gjitha qendrat ku jetojnë Shqiptarët, për kanë gjallë dhe një debat kryetarë. Shqipëri-Kosovë, një kombë, dy kombë, apo më shumë kombë. Shembol ishte Nezhmetin Spahiu, një ditë më pari, cili paka shumë e prishi këtë festën, po e që e kështu ose këtë mendimin uniform, që e ka opinioni publik. A keni opinion lidhën me këtëm? Një kombë, dy kombë, një kombëtare, dy kombëtare. Prapi, këthejmi që është kombit, se që ka qenë ka në esencë,
disa vija kufitare tash atë që lanë në këtë anë, apo në atë anë, po, po e bëjka dikën lojtarë të mirë, apo të rathtarë, apo të denjë për simpatinë tonë. Unë mendoj që sa ma shumë të kemi gjasa me shpërnda në qëto e kepi në qëto shtetë, i rrisim edhe gjasat e fitores. Si, në qëto shtetë? Shqiptarët në se cilin shtetë duke jetuar, nuk po e kuptoj kështu saksisht këta. Po pra, sa ma shumë shtete, aq ma i lumë të rije me ato shtete kër fitojnë. Unë jam shumë i sigur që shumë qytetarët e Kosovës edhe Shqipëris janë tifoz edhe të Zvicrës. Edhe janë shumë të lumë të për shembol edhe golin e Gjermanis. Që e shëndoj një shqiptar. Që e shëndoj një shqiptar. Shë që fandjenje e mirë është kur nuk kufizosh vetëm në një shtetë, po i rritë gjasat edhe me shtetë e tjera. Mje, po së tale nga shtatori e tutje dhe Kosovë do ketë përfatësuese në vetë, do ketë fanilat e kaltër ta, Shqipëria do ketë fanilat e kuqe, për këtë do jesh? Tash. Kjo është një dileme dhe të kjo? Nëse duhet me dalë të simbolet komtare, mund pëlqenë shumë... Shqiponia. Pra si se keni në logot partisë? Jo, Shqiponin e kemi në logot partisë, sepse është mënyrë shumë e mirë për me manipulu me opinionin publik, se gjithë të dim që nacionalizmi është ajo që shqitet mas miri, edhe natyrisht që na bojmë qka tjertë kanë qef me dëgju prej neve. Po është dashur më shumë të i bashkë kanë gjitë një kësaj tur me fundalistikë. A ishtë dokë partia fort, partia fort nëse në vend të Shqiponjës me Muskoj e kishë pas një modifikim të flamurit Kosovës, po diqysh me Muskoj. Nuk përndo këtë që ishtë dokë shumë e fort, se njerëzit nuk kanë ndo një ndjenjë fort për simbolet e shtetet Kosovës. Se është një hartë aty e shkuarve? është një hartë, është dizajn katastrofal, ka ana estetike, kombinimin gjyrave nuk është maj mirin bot, edhe himni nuk ka tekst, që krejt këto, për mdo këtë e kanë të mire në vetë. Se cilë është e mira? E mira e kësaj është që të shtirme i pa simbolet komtare prej një kandi pak ma objektiv. Dhe aje objektiv, qërë thotë? Aje objektiv të që një shtetë është një organizat e madhe që do të më marë ma shumë e qërshje teknike, e që kryesisht kur organizimi shtetënor lidhet me ndjenja edhe me atë idejnë e identifikimit, zakonisht bëhet ma shumë për nëzitje të populatës për përfitimet të ndonjë grupi politikë, si që jemi edhe ne, për atë arsye dhe kemi përdor Shqiponje në flamurit Shqipëris në stemën tonë. Kështu që simbolet të Kosovës me shëmtin e vetë edhe me impotencën që e kanë, në mënyrën matë mirë e krynë funksionin e simboleve të shtetit. Se janë qasit që duhet me qenë vëtëm logo në një dokument zyrtar. Mi, qëfar të themi Halil Matoshit në Zhbedin Spahiut, cilë të japin një vrolë në fakt për të patur respekt dhe për t'i dashu simbolet shtetërore, dhe që e në kombëtare, kur i referohemi Kosovës, zëti kryetar? Simbolet nuk pëmdoke që kanë ndoni hatër që i prishet nëse i respekton apo jo. Qka ka hatër, është shëshria në cilin jetën, edhe është komuniteti, rethin në cilin jetën, edhe në atë aspektu në pajtona shumë, që na duhet Kosovën me dasht, duhet ekipin e Kosovës me përkrar shumë në lojrat me topa në cilin do kategori që merë pjesë apo qoftë edhe në sport e tjera. Po, kjo nuk do me thonë tash që do të me e marë shumë seriosisht edhe anën sentimentale të ati shteti që është jeshtë një organizim shëqënor. Mi, do duhet t'i kthejmë edhe njëherë komtarës, mësoha se futbolisti juaj i preferuar është Mërgim Mavraj, kam përshtypje se nuk e kam gabim, më korrigjon nëse është kështu, është përshka këtë debatit fundit që u bë, më base, që mori përmasa mediatike, zëtë kërëta? Ka marrë shumë përmasa mediatike, mirë për është informatik gabuar, sepse i du gjithë, si me qenë djemë të mi se cilën i du, me i dasi, me mvra. Po mërgimin anën tjetër,
e kam një farë simpatie për shkak se... Për shkak të pamjes ti, mase? Për pamje, se cili është më i bukur se tjetri. Nuk isha dashur me hy në atë temë. Po mergimi është viktim e shprejhjes në qëndrimit vetë. Edhe e ka marrë vërë se saj rëzikshëm është me pas në qëndrim. Qofta ja me qenë kunder përdorimit të logos o birës në fanelja, po që ado, aje ka po që nëse kiti një qëndrim personal, qoftë fetar, qoftë ideologjik, njerëzit hiq nuk pritojnë me u bo kunder të e dhe me u bo te me madha ja. Tash, ashtë mirë kjo për individ, nuk është as pak mirë, se i bjen që si shëshni, nuk lejojmë që se cili prej neve me pas qëndrimet veta, me pas opinione, edhe thjesht me u zhvillu në mënyrën që shka që vetë. Po për këndë është mirë për neve, si klasë politike, sepse kemi shumë atë thjesht me imobilizu njerëzit, se në momentin që individet nuk munden me zhvillu karakterin e të në lirëshëm, atëre zotron mentaliteti i kopes, edhe aj mentalitet është shumë aletë pasta i kontrolu shumë. I kontrolu shumë. Kjo ju pëlqen pak? Më pëlqen për shkak të pozitës politike që kam. Sepse si politikan është shumë avështirë nëse duhet me umarë me se cilë njëri veq e veq. është shumë aletë nëse gjenë do një fije ku muj me i kap një tub të madhe të njerëzve ma shumë mëndë. Një bizë madhe e këtyre futbolistëve janë fetarë. Ju ka po për shtypje kjo? Fetarë devotshëm, madje. Bjo, në përgjithësi, e kom një përshtypje që sportistat edhe feja në përgjithësi... Lidhen? Shkojnë bashkë. Pse? Nuk e di pse, ndoshta kanë nevoj me jep pak ma shumë kuptim gjithati vrapimi që për e bojnë. Edhe jam i sigur që jep shumë motivim edhe për me luftu ma shumë për fitore. Se din që nuk është vetëm, ose s'paku, e kryojnë që atë ndjenjë që nuk është vetëm për qëta 90 minuta, për është një mund shumaj madhë, po në anën tjetër jam i sigur që nuk mjaftonë edhe vetëm motivimi fetarë. Thua besimi mund tjetë një inkurajem shumë i madhë për ata sportisë që t'japin maksimumin, apo jo? Fakti që ka shumë, atëre mendoj që ata për jashojnë hajrin, po në anën tjetër mendoj që nuk ju mjaftonë këtë në sportistave vetëm motivimi fetarë, pa edhe ndo një përkrahje financiare apo edhe vetë. Kryetar, kam përshtypje që juve politikanëve edhe juve personalisht, natyrisht partisë fort edhe subjekte e tjera politike, ju pëlqen shumë feja. Ka qenë një ko kur në ka pëlqy shumë neve politikanëve feja, se ka qenë një mjetë shumë i mirë për kontrolim të masave. Mirë po kjo kove të fundit nuk përpen shumë ujë. Edhe unë mujë me thonë që shëshia Kosovare vetëm e ka te kaluat fazë, edhe që gjazat që në shumë të vogla që feja me u përdorë për një. Po si e shpjegoni për shembol idin e Petrit Selimit për patën mësim besim në shkolla publike? Kjo pëndosë fund, me Petrit i ka qenë ndryshe më herët në komunikimin e ti, kur ka folër në raportin shteti dhe religioni, që janë ndara, për arsye se ne jemi një shoshri sekulare të pak në basë kushtetutës Kosovë, zotë i kryetare. Është e vërtet, mirë po kur foljëm për mësim besim, të shumë se di qëfar qëndrime ka pas Petrit, edhe qëri pas ka po, po është mirë që pëndodhin kësi debate. është mirë me qenë sa ma shumë të informum, pra për faktin që tashmë nuk është interes i synuesve të pushtetit me përdor fejnë si mjetë të manipulimit, edhe pse ka tendenca mirë, po më pëmdojë që si strategji në Kosovë është gabuar, ndërshëta në ndër një shtetë tjetër funksionon, po në Kosovë nuk më duke që ka edhe aqë brëmë. Atërë është mirë që t'i lojmë hapsin shkollave që me informu, edhe me ndoj që mësimi për fetë në për shkolla, po jo mësim besimi pra që t'ket ligjerues fetar që e predikojnë atë fej, atërë aja është, atërë definitivisht për shkel kushtetutën, por anën tjetër nëse fmi të mësojnë për fetë, edhe për shambull vjen koha Ramazanit edhe ti si një tinejgjer, dënë me ditë pak ma mirë arsujen pëse duhet me agjerue, jo vetëm pëse për tëtë baba, apo ndoshta dënë me ditë edhe arsujen pëse mos me agjeru, pra
për me këfjell trunin, me ndoj që si lëndë në shkolla është mirë me mësu edhe për religionet. Me fjallë tjera, filozofia kështë jenë ma e mira si lëndë me më futë edhe në shkollë filore edhe në të mesme. Se në demonse cilin fëmi edhe të ri e të rej që me e pas një mendim të vetin. Në në gjithër, duhet me pas kujdes me mendimet, sepse mendimet përdorin këndër te, rasti mërgimit. Po, rasti mërgimit në raport me birën? Po, pra. Mirë, kështë një birë pa alkohol për të kështë që, po përse që e zgjithë kjo punë? Jëmë këndë janë bajt gajlin e dhone birës peja për që ka ka me bo me ato bira pa alkohol, kështu që jëmë shumë i lumëtum që pas ka konsumatore dhe për to. Kam informacione se ka dhe hoxalartë antarësuar në partinë e fort, ka disa nën kryetarë, hoxalarë është kështu ose janë propaganda kështu? Që rrjedhin nëpër portale vetëm sa për klikime. Mundet me pas. Mundet me pas. Mundet me pas. Nuk është që partia fort bën dhe një diskriminim se kush duhet edhe kush nuk duhet me qenë pjesë e partisë. Ai që ndihet si antari partisë fort, ai edhe duhet me qenë pjesë e partisë. Mirë, kryetar, keni aderime të reja? Për arsye se aderimet kanë nisur veçme, nuk e di nëse është nuhatja e çështjes ose e periudhës e zgjedhore. Nuk e di nëse e keni bën një gjë të tillë dhe nëse keni nuhatje. Është një nuhatje mirë, po ne ende po e presim qasin e duhur që të bëjmë lajme bombastike edhe me aderime. Pra nuk është... Por do ketë shumë aderime. Nuk është... Po natyrisht, natyrisht. Nuk është që partia fort e ndjek gjithsesi trendin që e përcaktojnë parti tjera. Për kundrazi, partia fort njëtë si një parti që e përcaktojnë trendin edhe hapin e vetë. Të pra, janë subjekte tjera politike cilë t'ju ndjekin juve? Ose së pako tentojnë. Tentojnë, për arsye se nuk mund t'a bëjnë një gjithë t'ilë. Êshtë dhe pa mundë. Pse? Se partia fort është shumë fleksibile se sa që parti tjera mundër me përbalu. Është fleksibile për arsye se ju ofron një platformë të veçantë, është komunikative me opinionin publik, i përfaqëson interesat e tyre, apo cila është arsyeja? Partitë tjera ku janë ngulë, nëse më i me thonë shprehjen, është që janë bloku diku në mes sinceritetit edhe paraqitjes artificiale e para qytetarëve. Qytetarët nuk presin që një politikan me folë drejtë. Për në anën tjetër, parti tjera dalin me dëvërtetat e tyre edhe mundohen me qenë sa ma bëndës. Unë për mdoke që kjo është një përpjekje shumë... E kotë. E kotë. Partia fort në anën tjetër e ka luksin që partia i thëtë në mënyrën qysh edhe i shrejtë gjërat, edhe din që nuk ka pasoja tek votuesit e saj. Ishte ideja e krimi... Pra nuk e kemi problem në asë me ndru që ndrimet, nuk e kemi problem në asot me thonë diçka tjetër, nesër me thonë diçka tjetër, sepse të gjithë e din që na ato i bojnë për vota. Mirë, tash ishte ideja e krimit një subjekti tri politikë po përflitet, zoti Ilir Deda, i cili ishte në levizin vetë vendosjes fund, një zënja Mimoza Kusari, Ilija, mos ndështë ata dy do aderojnë në partinë e fort, kryetar? Mundet me ndodhë, nuk po e përjashtoj mundësin. Krejtë në varet prej ambicjeve të tyre edhe se që ka munder me i ofru partisë, sepse mbi gjitha është prioriteti që ka mundet partia me përfitu prej tëre. Mendoni se ka qëfarë të përfitoj partia nga këta dy? Atëre, ajo imbetet atyre që të vinë me ide konkrete se që ka munder me i ofru partisë tonë. Mirë, janë subjekte tjera politike, shumica e cilve merën me dialogën me Serbinë, si temë kryesore, në basem, në për debate publike, në për debate mediatike, në komunikim, që të pas kur flitet për këto marveshet, cilë kanë sjellë një debat shumë të madhë. Një nuk e një marrë shumë me dialogën me Serbinë, nëse nuk gaboj një gjëtë, nuk e keni bërë një gjëtë tjë. Jo, edhe nëse nuk gaboj, partia fort nuk është për momentin në qeverit të këti vendit, kështu që observimim është mjaft i sakt. Po, nga jashtë, gjithësësi se e kemi për cilë situatën edhe jemi mundu me qenë sa më objektiv, ndoshta, në vlerësimet tona.
Edhe na ka pëlqyer shumë spektakli që ka mbi zotru në vendin tonë gjatë këtyre muajve të fundit apo që një vjet e gjysë ndërsa. Cili është spektakli? Është spektakli i kuvendit, i gazit të cjellës, i polarizimit të marrëdhënieve në mes forcave politike në vend, nga dëshmërit e së cilës parti që të jetë në një moment drastikisht kundër tjetërës dhe në momentin tjetër të jetë Të jetë po aq afër. Po aq afër edhe e hapur për bashkëpunim. Kjo na bën të lumtur se të tregon një farë fryme të bashkëpunimit që megjithatë pa marr parasysh deklaratave, pa marr parasysh qëndrimeve, në fund fundit ne jemi të bashkuar për shtetin tonë të punojmë së bashku. Pra zhvillimet e fundit politike, sidomos në këtë idenë e prishjes një bloku, pasaj ndreqjes përsëri komunikimit pushtet-opozit, shfaqin një seriozitet skenës politike kosovare, kështu i bie, zoti kryetar? Jon hapat drejt seriozitetit, më i me thonë. Jon hapat në për cilë duhet me kalu, si një shtet i ri, që po mësohet me ecë në kom të vetat, ashtë duhet rrugës me u lëndu pak, po ndryshe nuk mësohemi. Është serioze dhe kjo çështje e gazit lëcjellës që i cili ishte prezent në kuvendin e Kosovës për një kohë gjatë, bënte lajme Kosova në për arenën ndërkombëtare, po që ishte në për mediat më të rëndësishme ndërkombëtare. Është serioze dhe kjo, kryetar? Është serioze, në fakt, është diçka që ka tërhek shumë vëmendje, edhe kam propozu që metodat të njëta ndoshta të përdorën edhe në kuvendin komunal, ku unë jam si këshiltar gjatë kësaj kohë, po në kuvend nuk ka vëmendje as pak, edhe mediat ku raportojnë zakonisht, raportojnë vetëm për 2-3 pikat e para të rendit ditës, ose për ato që janë më interesant. Keni propozuar dikujt nga subjekte politike në kuvendin komunal që të hedhë gazet lëcjellës aty? E kam shqyrtu si ide që diçka duhet, mendoj që LDK-ja është më e përshtatshmja për atë punë, se duke pas parasysh përvojën e tyre të gjatë në komunë dhe i dinë ndërshta dhe mënyrat se si mundër me usiel brendat qëfar do mjete që është nevojshme. Mirë, pa e që adeshta me thonë është që vëmendja ka mungu në kuvend komunal edhe thjesht është do... Kjo është kritik pak për mediat? është kritik pak për mediat, po është kritik edhe për mënyrën qysh ka dështu kuvendi për me funksionu në mënyrën ma mirë dërsh. Sare kom pa pamjet në parlament, kom ljak mu, drejt me thonë. Së pa thëmë që përka ona e produktivitetit, parlamenti ka qenë produktiv. Petë mos më thoni se e keni parë si partner të mundshëm në kuvendin komunal, zotin Shefki Gashi, për gazin dhe cjellës. Jo, zotin Shefki Gashi i kemi ofru vend në partijin tonë dhe besoj që dhaj qëto dit e shqyrton atë mundësi. Kemi marrë dhe një shumë të mira. Korekte. Shumë korekte dhe mendoj që përdalim prej të tjerëve në partijin e ti, ajo është shumë ofër partijës fort për ka sinceriteti që të regon në deklarata. Dhe është diçka për të admiruar. Mirë, LDK-s dhe Kryeministri Mustafa do i kthehem pak më vonë për arsye se kam pyetje edhe për atë në këtë pyetësor gjatë që e kam përgatitur për një kohë gjatë. Zoti kryetar, po i rikthehem përsëri dialogut me Serbinë, kam përshtypje se ka patur oferta, të paktën burime qeveritare thonë se ju kanë ofruar që t'jenë në krye delegacionit për bisedime me Serbinë vend zonës Edita Tahiri. Nuk isha pasjef me i komentu gojëdhënat cilat nuk janë zyrtare. Mirë, po partia Fort Nigje ka pas të qartë që në zgjedhjet e kaluara nacionale. Dhe ajo është që kushdo që është në pushtet gjatë këti mandati, ka me pas barën e negociatave me Serbi. Edhe si një parti që e din që gjëja kryetore është imazhi para votuesve tanë, e din që nuk është ide e mirë me qenë na ata cilët përfshihemi në procesin e dialogut. Edhe në këtë mënyrë,
Komte Arushës jelen dikuj tjetër, edhe pasojat e hupjes e simpatisë, ose qëfar do pasoja që mund të ketë, mund të kenë këto negociata, atër i bartin ata, edhe për partinë e fort nuk është ndonjë problem me pritë edhe 4 vjetjera, apo edhe 4 vjetjera, nëse këshyri moshën mesatare, partia fort është partia me moshën ma tre, kështu që partit cilave për jungutet jonë ma shumë këto që egzistojnë që 20-30 vjetë edhe tash mosha... Po shuan nga dalësisht? Po. Po shuan. Mirë është ora 18.1 minutë, tash më kur këtë vëmendja e opinioni publik është fokusuar në futbol, për asyri se tani nisin ndeshet, mendoni se vëmendja e shikuesve është këtu, tek ne, tek intervista, duke ditur që ju do të bëni adresimin? Jam e sigur që po. Po. Jam e sigur që po. Atëherë po besoj që shikuesit do e ndjekin, natyrisht... Nëse nuk është vëmendja tek ne, atëherë është një farë shlirimi edhe për neve dheve këtu në këtë studio, sepse nuk e kemi pas taj atë barën se apo i jepim deklaratat e duhura, apo ti po i bën pyetjet e duhura. Po, absolutisht. Thjesht kemi nevoj me mbajt standardin më të lartë të mundshëm. Po vazhdojmë më tutje, cilë është opinioni juaj për asociacionin e komunave me shumit sërbe të kryetarë, dhe kjo ka qenë një nga ato pikat që ka sjellë një debat shumë të madhë, kundërshtit më dhe protesta e gjithë shka? Ka qenë, edhe vazhdojnë të jetë, një prej pikave në cilat ka mas shumë t'i ka sa fyqen mes qeverisë edhe opozitës, edhe është me plot të drejtë që të dy palët e paraqesin si diçka ose të mirë ose të keqe, ose ma e mira ose ma e keqe në botë. Partia Fort e dinë gjithmonë që në kësi raste e vërteta që ndronë në asë një nëmprej këtë në dy palve, po është diçka në mes edhe diçka pak ma në ndërlikuar se kaqë. Mirë po, ne naturisht që për me jurujt opinionit publik që mos me dalë me ndoni deklarat që ju pëlqen apo që ju pëlqen qytetarve, e kemi pa që edhe qytetarët vetë janë të pavendosën, e kemi mbajt të heshtur. Pra, si strategjina ka dokë ma mirë nëse këto parti që sot janë në luft me njëra tjetërën, të lodhen duke luftuar, e pas taj ma vonë partia Fort të vidhe t'i gjejtë të lodhra. Dhe të vjenë shprejhe, natyrisht, duke qeveri sërë vendin. Por qëtu si ide, mendoni se... Nuk kam asgjë kunder ideës të asociacioneve. Në faktë, unë që ditë na që është komunat në Kosovë nuk e shfrytëzojnë në maksimum ligjet që i kemi për me kriju sa ma shumë asociacione në mes tyre, dhe tash ndoshta krijimi i asociacionit të komunave me shumicë sërbe ka me qenë inspirim edhe për komunat tjera që me qenë kreative dhe me kriju asociacionet tjera. Nja keni propozuar këtë dhe zotit Shpendameti të kriojnë do një asociacion? Nuk e kemi propozuar këtë në planit dveçan, për asysi një asociacion tjetër eksiston që është eksistenciali kënë në Kosovë, ku bëjmë pjesë gjithë komunat por të ndarë, të shkëputet shembol me zotin Agim Bahtiri ose me zotin Rufki Suma që është kryetari Hanit e Lezit, o zotin Lutfi Haziri që është kryetari Gjilanit. Po mundemi me propozu krijimet e asociacioneve, në fakt, ideja partijës fort ka qenë krijimi asociacionit të komunave të Prishtinës, që ka qenë Prishtina me komunat për rreth, në një farë mënyre për tirën për rreth ligjit për kryeqytetin, sepse nëse krijojmë një asociacion regional, atëre shumë qështje mundemi me i zgjedhën të shtadhe si grupi komunave e jo që përgjithsia gjithë mund të mbetet. Kjo do të thoshte edhe materializimi asa ides madhore që e kene bërë ju për të ndërtuar për po. Bashkimi i Prishtinës me Fush Kosovën, po. Bashkimi Kombëtar. Bashkimi Kombëtar. Prishtinë me Fush Kosovë. Po. Ose ndërtimi autostradës Dragodan Bregu i Dilit? Aja ka qenë vëtëm premtim para elektorale, aja kur s'ka pas me ndodhë. Dhe në është pak absurde që njerëzit me i marë seriosisht premtimet para elektorale, ne kemi me ndu që njerëzit jenë s'paku ashtë të pjekur. Mirë, cilë është opinion juaj për demarkacionin me malin e zi, kje pika që është për gati pothuaj se një vjetë po merën gjithë në faktë. Keni dhënë ekspertizën tuaj tek zoti Murat Meha, i ka kërkuar një gjithë t'il, ose jo?
marrëdhëniet me Zotin Meha i kemi të shkëlqyera, ndonëse inexistente. Mirë po, Partia Fort nuk ka jep ndonjë ekspertizë vetën, sepse nuk është kërku, dhe partia nuk është vullnetare që ti ri gati dhe të ri mbi kry të gjithë akterve në fushën politike, shoqërore në Kosovë, pra njerëzit që kryjnë funksione, duhet me qenë përgjegjës për ato funksione, dhe jo gjithmonë ta shohin partinë si një përkrahës. Po çfarë nëse humbet territori, në fakt, zoti kryetar u fol për një 8000 hektarë cilat mund t'i merren Kosovës nga mali i Zi, shteti mik i Kosovës, pas si diskutim. Është shtetë mik, mund të them që për partin nuk ka kur farëndësie, sepse ato toka është të kështu nuk kemi qenë ne duke i shfrytëzu, aja ndërshta mundet me pasë rol vetëm për banorët e asaj pjese. Se për ndonjë politikanë base? Nuk jam i... Ka informata tila? Keni informata tila? Jo. Jo, s'keni informata? Nuk kemi informata për ndonjë politikanë. Jam i sigur që Mali i Zi ka plane që atë pjesë me zhvillu shumë edhe me nëzjerë krejt potencialin që i ofron aja pjesë Mali i Zi, se vret që bregdeti nuk është synimi kryesor i zhvillimit të Mali i Zi, po është kufiri me Kosovën. Turizmi malor. Turizmi malor, kufiri me Kosovën, kështu që jam i sigur që bregdeti është vetëm një propagandë e cilja ndërshta... Se një burim alternativi të ardhurave, për të mbushur buxhetin, apo jo? Kështu që unë besoj në këtë konspiracionin që është një ndikim i Malit të Zi që të mirën sa më shumë toka në atë pjesë aqë të rëndësishme të Kosovës. E që fali këshit sugjeruar politikanve që të mirën, që e mbëni si ide, që të mirën vesh? Në anën tjetër, nuk... Kjo nuk do të thë që në Kosovë të mos shfrytëzohet ky si argument për ta luftuar njëri tjetrin. Njëri tjetrin, sepse është në pyetje zgjerimi apo të kurja e territorit të shtetit, edhe ti si pjesë e këti shtetit, natyrisht që synimin gjithmonë do të kesh në zgjerim. Po. Mirë, po unë po i referohem një deklaratet të zonës Mogherini, që është shefja politikës jashme dhe sigurisë në bashkim evropian, zoti kryetar, ajo thot ratifikojnë i demarkacionin në kuvendin e Kosovës, ose s'ka liberalizim vizave, para pak qastës që ka thënë zoti Thaçi, prezidentit të Kosovës. E thot? Po. E thot? Dhe? A kemi që ka me thonë? Si s'kemi që fa të thëmi? Nëse s'mbetet, nëse s'bëhet demarkacioni... Okej, mirë, po këndrushtojmë. Ku shkojmë pastaj? Po e këndrushtojmë. Dhe pastaj? Edhe s'po i marim vizat. Mendoni se duhet të këndrushtohet dhe të... Jo, jo, vëtëm hipotetikisht, po flasë, qka po bojmë? Qfar konsekuenca do kishtë ajo? Për qytetarë të Kosovës dhe të kishtë shumë konsekuenca se mbesim prap të izolum. Mirë, po për zonjën Mogherini, qfar konsekuenca kishtë pas kja? Asnjë. Atëherë? Atëherë, kur jemi në negociata me BN, sa për ta merë mendja që jemi të fort në negociata si palë? Mirë, me qitë kushte. Nga fjalimet në kuvend, duke se jemi shumë të fort. A, për ta shtë, të lutëm. Për qëka jo në politikanë unë, për qëka në politikanë... Kolektuaj. Kolekte mi. Për qëfar janë? Për të bërë të fort? Për me jabë deklarata, cilat... Pompoze, cilat nuk qëndrojnë në realitet objektiv, fare. Nuk ka lidhje politika me realitetin. Ska. Nuk ka. Si është ashtu? Këta politikanë dalin, jabim premtime, kur së mbajnë premtime, po besin të shkohen me vot, apo jo, zoti kryetar. A ka qenë kështu, Kosovë dhe rritash? Po. Kështu të pak të në duhet tjetë, në është në botën demokratike. Pse po mendonë? Po se për atë janë politikanë, për të shërbyrë popullit. A kemi shembul shtetet e bashkuarat Amerikës. Bush, Clinton, Bush, Clinton. Apo do këtë këtu që demokracia qenë ka një pasqyrë e vërtet e realitetit? Vetëm asë më thuaj që edhe shoshria
edhe ndërtimi politik i Shtetet Bashkuara të Amerikës duket që s'është farë demokracie, për arsye se ata krenohen që janë demokracia më zhvilluar në botë. Mundër me u krenu me atë punë, dhe ajo është një deklaratë politike, mund të them, është deklaratë mjaft pompoze, po në anën tjetër, nuk po di se sa e përfaqëson vërtet qëndrimin e vetë qytetarëve të atij vendi. Nuk po du me thonë që ata nuk zgjedhen në mënyrë demokratike, edhe përfaqësuesit tonë në Kosovë zgjedhen në mënyrë demokratike, mirë po arritja e një individi deri në pozitën që me u zgjedh për një post, është bajgin një farë rrugë cilën ndërtojnë me mund edhe me vite partit edhe që edhe nëse nuk janë pushtet në shtet, partit në vete kanë shumë pushtet në strukturat që i kanë. Ku do pozicionoheshit kur po i referohem edhe njerëzit e Shtetit Bashkuar, me që nxorëm në sipërfaqe, tek kampi i zotit Donald Trump apo zonjës Hillary Clinton? Është shumë e vështirë për mua personalisht me bo një zgjedhje në mes këtyre dyve kandidatëve. Mendoj që... Dojnë gjithë shumë ata dy? Jo detyrimisht, në deklarata po. Mirë po si përfaqësues edhe si pjesë e mënyrës se si funksionon politika, nuk është se kanë ndonjë dallim të madh. Shqiptarët pak më të lidhur me zonën Clinton? Janë të lidhur, natyrisht janë më të lidhur, e kemi Bill Clintonin në hyrje të Prishtinës, natyrisht që shqiptarët janë më të lidhur me zonën Clinton. Është edhe një butik që ka emrin Hillary aty afër. Punonin tjetër, unë mund të kem simpati me Donald Trumpin për shkak të deklaratave të ti që janë shumë të ofërta me deklaratet absurde të partijës fort. Po flasë këtu për deklaratat e kohës fushatës, sepse ne edhim kur të jemi absurde dhe kur të mos jemi absurde. Punonin tjetër, ajo që ka deshtë të them që dalimin mes këtyre dyve është që të dy të kanë tregu që për me qenë kandidatë edhe me mbri largë në gardë do të jesh dikush ose i pasur ose me përkrahje të madhe politike për me mbri deri në atë pozitë. Dështimi i kandidatit Bernie Sanders në anën e demokratve e të regon ato që jo do mësë dëshmërisht ai që është më i pëlqyer prej qytetarve mbrinë deri në fund. Po i kthem përsëri politikës vendore, keni raporte politikisht korrekte me Kadri Vesilin dhe zotin Hashim Thashi, a mos ndoshta ata vazhdojnë të frymzohen nga filozofia juaj politike, kur po i referohen platformës partisë fort dhe komunikimit publik? Frymzimi besoj që është i dy anshëm. Partia fort gjithmonë ka qenë e frymzuar nga partit në këtë vend, po në anën tjetër kemi pa që edhe partit po e kthejnë dhe shumë inspirim po marrin edhe prej, kanë marrë prej partijës fort. Dhe këta dy lider politik po e bëjnë të njëjtën gjë, po jo? Jam shumë i sigurt që janë brenda kornizave të funksionimit të partijës fort. Çfarë mendoni për Ramush Haradinaj? Edhe zoti Ramush Haradinaj është për mendimin tim në të njëjtën kategori. Ai fatkecisht i ka qëllu situata pak ma disfavorshme ndërshta soj përket zgjedhjes, thjesht nuk ka pas shumë fat me numra. Me numra, ka pas numra? Gjithmon ka qenë shumë ofër, po për pak nuk ja ka dojë. Mirë, po pse është një, duket pak a shumë një raport ose një simpati më e madhe për kryeministrin në Kosovës që i keni ju si parti e fort, për zotin Nisa Mustafa? Ndoshta për shkak se në kohën kur partia e fort për herë të parë mori pjesën zgjedhje, ishte gjatë kohës zgjedhjeve lokale dhe ishte me njerë pas udhëheqjes e zotit Mustafa me Prishtinën dhe prej aty ndoshta dhe kanë dalë në pahë projektet madhore të partijës fort dhe ideologjia e për afërt që ne kemi me Lidhen Demokratikët Kosovës, po edhe me zotin Mustafa. Përsa shërisht me kryeministri Kosovës, me zotin Isa Mustafa. Kjo gjë ka
vazhdu edhe mund të pasqyrohet edhe në qeverisjen aktuale qendrore. Mos ndoshta zoti Mustafa ju po eftoni të jetë pjesë e partisë tuaj? Jo, në fakt zoti Mustafa nuk eftoi që të jetë pjesë e partisë time, mendoj që është figur tashmë e konsumuar dhe nuk besoj që mundet me sjell shumë kualitete, shumë të mira për partinë e fortë. Pa asgjë personale. Mirë, po e keni kur po i referohem familjes tuaj, për arsye se familja është shumë e rëndësishme tek një lider politik, ju i keni dërguar zotin Ardian Arrivaj, që është vllai juaj, të jetë këshilltari i presidentit Hashim Thaçi, apo ju ka braktisur juve, mos është ndoshta i dërguar juaj i partisë fort në presidencën e Kosovës? Ardiani, duke qenë edhe baci, që gjatë gjithë jetës si një ndoshta dhe që ka qenë student i filozofisë, ka qenë një këshilltar shumë i mirë, mund të them jetësor, gjatë këtyre viteve që më ka ra me e pas afër. Por këtë me një moment këni thënë se ka devijuar? Jo, a i vazhdojnë me mbet vla dhe këshilltar jetësor, po në anën tjetër e shë arsyen pëse gjitho pozit do të kishtë lakmin me pas Ardianin afër. Edhe natyrisht që partia fort është e lumtur që ka përfaqësues edhe ndikim në presidencën e Kosovës. Në presidencë. Është shtrirje e pushtetit e partisë. Po këtë ka mundësi që se që nuk e di, zoti Thaçi, që mund të ketë në një kundërshtar aty. Po, me siguri që edhe në këto momente zoti Thaçi është duke e shikuar kampionatin evropian dhe nuk është që i merë këto informata, kështu që... Po, është tinë më interesuar për futbolin. Mirë, për flasin për lider tjerë, kam informacionet që ju keni kontaktuar dhe me kryetarin e AKR-s, zotin Bexhet Pacolli. A ishte konflikti për atë se kush është më i pasur, arsye pse nuk u bët bashk? Aty më duket se konflikt nuk ka. Numrat flasin qartë, miliardi është miliard, edhe është i materializuar në një pikturë, nuk ka aty diskutim më të madhë. Fatkeqësisht nuk më ka ra rasti asë njerë me u taku personalisht me zotin Pacolli, mirë po librin e ti jeta nga sfida në sfide, Bexhet Pacolli gjithmonë ka shërbyer si inspirim për mu edhe më ka jep vullnet që... Të cila pjesë? Që të mos heqë dorë nga politika dhe të mos më ndërhy biznesi me politikë. Apo të ndërhyj në mënyrën që shmu më konvenon mas mire. Po më zotin Kurti, raporti juaj, cili është? Kurti është pak ma djali rinë ndërshta se këta tjertë, edhe mundet me pas një komunikim pak ma ndryshë, mirë po më duke që i frigohen pak partijës fort se shojnë një farloj konkurence. Dhe vendosje shë konkurence partijën e fort, pse? E synoni elektoratin e njëjtë, po e quaj kështu të rritë, kuptimin, jeni të menqër dy palët, edhe po garoni kush është më i menqëri. Edhe e përdorim simbolin kombëtar, po mdoket e kemi... Të përbashkët? Jo që e kemi të përbashkët, mirë, po vetëvendosja insiston shumë në përdorimin e Shqiponjës dy krenare. Partia fort e ka Shqiponjës dy krenare me Muskuj, në një farë mënyre, po ja te kalojmë edhe me nacionalizëm. Po ja te kalojmë me nacionalizëm vetëvendosjës? Po. Dhe kjo është rrezik për ata në fakt. Pa e tash nëse jemi në një gardë se cili është ma nacionalisë se tjetëri, atëherë Shqiponja me Muskuj fiton gjithmonë. Shqiponja pa Muskuj është televizit vetëvendosja të tua kështu? Aja po imbet. Po komunikoni kështu në vazhdimësi? Pra shqyës ju një pjesë... Ne komunikoni, po. Po me zotin Ahmeti ose me zotin Kurti? Partia e fort nuk ka kufizime në komunikim me asë një parti tjetër. Nuk ka? Nuk ka. Asë me levizin vetëvendosje? Asë me levizin vetëvendosje. Me këtë do bonit koalicion? Varsisht prej përfitime që mundet me i pas partia. E fort. E fort. Ose partit tjera. Jemi të gatshëm me indru qëndrimet mbrenda armatës nësa ajo është nevoja. Sot
sot mundemi me qemi një nën palë, nesër me palën tjetër nuk e kemi as pak probleme. Ajo që ka është në rëndësi është që partia lufton për pushtet, që me atë pushtet të qojë përpara bindjet e veta, qëndrimet e veta, edhe kur vjen puna te koalicioni, ajo që mas shumëti në alen hapsin që ne me shku përpara me planet tona, ajo dhe tjetë subjekti apo grupi subjekteve cili edhe mundet me u bashku me partinë e fortë. Mi thoni tre këshilltar kryesor që punojnë me juve për ndërtuar natyrisht profilin dhe për të vazhduar më tutje tjenit fuqishëm në teren që thonë partit këta, zyrtarët partijak. Fatkeqësisht nuk mujmë e tjep emra, sepse këshilltarët tonë janë të infiltruar në gjdo institucion dhe gjdo organizat jo qeveritare në Kosovë, po natyrisht edhe në media. Kështu që në mënyrë që mos me e prish burimin e informatave dhe këshillave që na vjen në mënyrë të vazhdueshme, duhet me mbetë konfidenciale. Zoti kryetar, faleminderit shumë që zgjodhët komunikoni me opinionin publik në përmjet Infomagazinës. Kështem është kënaqësi gjithmonë. Kënaqësi edhe për mua, kryetari partisë Fort, Visar Alifaj, ishte me neve në këtë intervist, në këtë Infomagazin, me këtë platformë, ka garuar edhe në zgjedhjet paraprake. Unë shkputem me spote publicitare për të rikthyer përsëri për informacionet tjera, së për njënë më tuti me ne. Në këthejmë drejtë për drejtë në studion e Infomagazinës besim edhe më tutje me integrimet evropiane, integrimin BE dhe bashkëpunimin rinor, ka qenë tem që kam lidhur shumë ministra, por edhe përfaqësues të zyrave diplomatike, këtu pati shqetësim nga ministrat kosovar për lëvizjen e lirë që qytetarët e Kosovës ende nuk mund të bëjnë si rrjedhoj po e që e kështu e vizave cila duhet t'i marim për të lëvizur në përzonën Schengen. Indikim detajet. Integrimi në BE dhe bashkëpunimi rinor. Kjo ishte tema e konferences së sotme organizuan nga Ministria Integrimeve Evropiane, Ambasada e Francës dhe rjeti i qendrave rinore të Kosovës. Ministri Bekim Qollaku tha se ka pas arsye të shumta që të rinjeve kosovar ja kanë pamundsuar shkëmbimin e kulturave rinore e edukative me të rinjet rajonal të Ballkanit perëndimor, njëra ndër të cilat ishte mungesa e lëvizjes së lirë. Madje si pasoj e kësaj të rinjët kosovar kanë betur pa përfituar nga 17 programe arsimore, kërkimore, shkencore të BE-s. Mirë po tani si pas Qollaku gjithçka është e arritshme. Duke pasur parasysh modelin aplikuar në nënshkrimin marrëveshjes së stabilizimit asociimit, të njëjtin model ta përdorim edhe për miratimin e marrëveshjes Kornizë, e cila do t'i mësonte Kosovës që të bëhet pjesëmarrëse e programit që ofron Bashkimi Evropian. Dhe mendoj që kjo nuk do të ishte një gjë fare e vështirë për ta bërë, por kemi parasysh që tashmë ekziston edhe baza ligjore, edhe vullneti politik të shtetit anëtare që edhe Kosova të përfitoj nga kjo mundësie jashtëzakonshme. E kaluara e Ballkanit perëndimor sipas tij ka ndikuar në ngjecje, mirë po që pajtimi duhet të ndodhë në stilin franko-gjerman. Ndërkaq që ambasadorja e Gjermanisë Angelika Witz tha se duhet ende shumë punë për të bërë. Keni gogja punë të shtëpisë që duhet kryer, ka shumë pak integrim në Kosovë dhe në vende tjera. Më tepër se kjo unë shoh më shumë segregracion. E di që njerëzit barti një bartë madhe nga historia dhe duhet kohë të tejkalohen paragjykimet dhe plagët. Për gjithë këtë situatë, procesi i Berlinit është shumë i rëndësishëm. Mirë po për integrim të rinjeve shpejt në Tiranë do të hapet një zyre rajonale për bashkëpunim rinor në Ballkanin perëndimor. Për të foli Ministri i Kulturës, Rinisë e Sportit, Kujtim Shala. Promovimi tolerancës, solidaritetit, besimit të ndërsjell, bashkëpunimeve sociale dhe ekonomike, janë disa prej temave që kjo zyrë do të synoj të ketë në fokus në synim themelor eliminimin e paragjykimeve të mungesës e tolerancës. Për hapjen e një zyre të tillë për fuqizimin e të rinjeve ishte marrë vendim në Tiranë në maj të vitit të kaluar, pas një takimi të ministrave të punëve të jashtme. Ekskluzivitetet nuk ndalen, në këtë Infomagazin do fletë dhe Kryeministri Shqipërisë Edi Rama në përmjet një video selfie si u dizajnua fanela
e kombëtarës Kuqezin. Në vazhdimësi, në përmjet një video selfie, pra, pyetjet cilat ja ka dërguar Klan Kosova, kryeministri Rama përgjigjet dhe mbi impaktin e kombëtarës shqiptare. Me këtë interviste mbyllë edhe edicionin e sotëm të Info Magazines, duke i lënë takim nesër në terminin tonë zakonshëm. Mirë mbeq. Baton, unë kam pasur privilegjin që ta vesh fanelën e kombëtarës dhe ja një peshën që ka bluza Kuqezi mbi lëkurë, që me siguri rëndohet sa më lartë ngjitesh në shkallët e kompeticioneve ndërkombëtare. Ideja e Shqipërisë në fakt e kam pasur për disa kohësh kur shikoja me vëmendje dhe me zilin fakt disa raste uniformat e skuadrave të tjera. Por mund dha mundësia të diskutoj me Armando Dukën gjatë një bisede për përgatitjet e skuadrës për në Francë. Ja shpjegova dhe ju e vizatoja kur po pinim një kafe, i pëlqeu dhe mori që t'ja jepte studios dizajnit që punoi për uniformat. Shqiponia është një element identifikues për ne, dihet kjo, por vizualisht Shqiponia e flamurit tonë është e jashtëzakonshme, ka një trajt grafike spektakolare dhe thuajse të pamundur për të bërë reinterpretime të suksesshme. Mund bish më njëherë në vulgaritet estetik. Thonë që ka dhe një aspekt tjetër lidhur me Shqipojnë tonë të huajt, që din diçka për Shqiprinë, e përdorin herpasere epitetin vëndi Shqiponjave, dhe mua më pëlqente shumë që përmes fanelës kombëtares të përhapej sa më shumë ky termin identifikues në sytë e audiencës gjigante të europianit. Dhe nuk e fshej që bëhet shumë qefi kur lexoj në artikujt e këtyre ditëve historike për skuadrën dhe për imazhin e vendit tonë, flitet për Shqiponjën dhe Shqipërisë dhe kjo vjen padyshim edhe nga impakti vizual i fanelës. Le të themi që kombëtarja ka fituar për gjithë ne në fushën e një betaje dyfisht. Atë të futbollit, ku skuadra shumë më të mëdha se jona kanë marrë valigjet apo akoma përpëliten se si kanë 3 pikë, po edhe në atë të perceptimit publik ku falë kësaj kombëtare, karakterit saj të hekur dhe lojtarit 12 të saj, tifozërisë Kuqezi, shumë kush që deri dje ka pasur një perceptim të errët për vendin tonë, sot është Shqipërinë në një 3-3.